Luizi dhe Kiara udhëtojnë drejt pushimeve me shumë dashuri dhe lumturi. Shkak bën disa foto dhe video që kanë postuar vetë çifti në fjalë ditën e djeshme. Siç duket, ata të dy kanë treguar edhe njërë tjetër se janë, përsa i përket jetës së tyre në çift, mjaft të dashur, mjaft të lidhur me njëri tjetrin dhe mundohen që të lidhin sa më shumë kujtime të bukura. Por ajo që vjet re ditën e sotme është se Luizi dhe Kiara kanë postuar disa foto të cilat duket se kanë udhëtuar dhe duke lënë pas disa nga ditët pushim që ato kanë bërë me njëri tjetrin. Ndaj, mund të themi gjithashtu se Luizi dhe Kiara tashmë kanë lënë më njanë impenjimet e tyre përsa i përket karrierës dhe kanë dashur të japin më shumë dashuri për njëri tjetrin.